sepse çdo njeri prej juve që mundohet t'i shpalos të metat e të tjerëve, Allahu do t'ja shpalos të metat e tij. Walau kana fi bejtihi, edhe nëse është në shpinë e tij e bën një gjuna, Allahu ka marrë përsipër se ka mja shfaq ati njeri gjunahet para njerëzve, sepse ai është angazhu mi gjetë të metat e të tjerëve. Allahun ta'ala falënderoj dhe prej tij falje dhe ndihmë kërkoj. Salavat dhe salama mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dërgoj mbi familjen e tij të pastër dhe të bekuar, mbi shokët e tij të nderuar dhe mbi gjithë pasuesit e tij deri në ditën e fundit. Kënë udhëzon Allahu Ta'ala nuk ka kush që e humbë, ndërsa kënë në humbje nuk ka udhëzues për të. Dëshmoj se s'ka të adhuruar me merit përveç Allahut dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Vëllezër të nderuar, prindër të respektuar, sot me lejen e Allahut do flas për gojimin, për kujdesin se çka po flasim, se si do të jetë muslimani dhe çka do të thonë njeri me fol gjëra që nuk i takojnë. Allahu Azza wa Jall në Kur'anin famlart na thot me fol fjalë të mira. Thot wa qulu lin-nasi husna, dhe kur të flisni me njerëz, flisni fjalë të mira. Pra është obligim me fol me njerëz me fjalë të mira. Asnjëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka folur diçka që nuk i takon një besimtari me fol, e as nuk e ka rënduar, as nuk e ka lënduar as në njeri, qoftë ajo para syve ti, apo qoftë ajo pas syve ti. Fatkeqësisht që shumica njerëzve sot janë njerëz që kanë frikë për njerëzve me u thonë të vërtetën e sy, ndërsa flasin për ta pas syve. Këta njerëz më shumë ju tutën njerëzve sesa që ju tutën Allahut. Padyshim se këta janë munafika, hipokrita, dëftyrsha, që Allah Azza wa Jall nuk i dën dhe pejgamberi sallallahu është distancu prej tyre. Ibn Abi Dunya në librin e tij As-Samt wa Adabul Lisan, një prej dietarëve të mëdhenj në këtë libër thot, çdo fjalë që e thot i biri Ademit, ose do të jetë për të, ose do të jetë kundër tij. Nuk ka mundësi me thonë një fjalë se kena më pyet para Allahut Azza wa Jall se a ke thonë të vërtetën, a ke thonë si duhet, kur duhet e kështu me radhë. Dietarët kur folin për urtësinë, kur folin se çka është njeri i urtë, thonë është ai njeri që e thot fjalën e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën e duhur. Nëse tek një njeri edhe në vendin e duhur, padyshim, nëse tek një njeri nuk bashkohen këto 4 komponente, atëherë ajo nuk quhet urtësi dhe me atë thënie ai mund t'i lëndon njerëzit, e padyshim kush e lëndon një musliman, Allahu ka marrë përsipër se do ta dënoj. I dërguari sallallahu alaihi wasallam shpesh herë në hutbet e tij, siç po flasim ne sot para juve, ju drejtonte njerëzve të kohës së tij duke ju thënë: Ja ayuhan nas, ja ayyuhalladhina amanu bilisani wa lam tu'minu biqalbi. O ju që keni besu me gjuhët e juve, e nuk keni besu me zemrat e juve. La taghtabun, mos bëni përgojim, mos i përgojoni njerëzit. Wala tattabi'una awratahum, fa inna man yattabi' awrat an-nas yattabi' Allahu awratah. Dhe mos u mundani të zbuloni të metat, të fshehtat e muslimanëve, sepse çdo njeri prej juve që mundohet të shpalos të metat e të tjerëve, Allahu do t'ja shpalos të metat e tij. Walau kana fi bejtihi, edhe nëse është në shpinë e tij e bën një gjuna, Allahu ka marrë përsipër se ka mja shfaq ati njeri gjunahet para njerëzve, sepse ai është angazhu mi gjetë të metat e të tjerëve, dhe Allahu Azza wa Jall do të angazhohet me ja shpalos të metat e tij. Nuk ka poshtërsi më të madhe se Allahu Azza wa Jall
mu angazhu për të metat e tua, se I din gjitha, qoftë ato të mshefta apo të jashtme, se cili prej neve kena të meta. Kushdo që angazhohet për të metat e njerëzve, le ta di se Allahu do t'ja qesh të metat e tij në ditën e gjykimit para të gjithë njerëzisë, duke I thënë kështu ke bërë me robët e mi në dunja dhe kështu të kthehet në ditën e gjykimit para meje. Po ashtu I dërguari sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Imam Tirmidhiu në Sunenën e tij, thot: inna abghadu an-nasi ilayya, njerën që më shumë të unë e urrej, wa ab'aduhum manzilan yawm al-qiyama, e që më largë meja është në ditën e gjykimit, e thartharun, ata që flasin për njerëzit, ata që ja japin gjën, flasin për mesele që dy lidhje me të si ka, sa nuk din atë punë, kanë dëgju një fjallë për këtu, një fjallë për ato, flet dhe ata që janë mendje mdhej. Thot këta tre lloj njerëzish janë që mas shumë të unë I urrej dhe janë mas largu me janë ditën e gjykimit. Dhe jo vetëm kaq vëllezërit e mi, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Ebu Hurajra, e që gjendet tek Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, thot: rubba kalimatin, ka mundsi një fjalë, yalqa ar-rajul, e thot një njeri, yahwi ila nar 70 kharifa, e që bëhet shkak aja fjalë më shku më hyn thellësi xhehenamit 70 vjet, 70 pranvera me hyn xhehenam për një fjalë që e ka thonë dhe si ka kushtu vëmendje se çfarë po fol. Në një hadith tjetër thot një fjalë dhe futet në xhehenam thellësinë e tij ashtu më shumë se sa që është lindja, largësia mes lindjes dhe perëndimit. Këto kërcënime që po na bëni dërguari sallallahu alaihi wasallam janë padyshim fjalë që duhet mi besu ashtu siç e besojnë a fjalën e Zotit, sepse I dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk rran për Zotin e vet. Gjithë ajo që flet është shpallje prej tij. Allahu dëshmon Kur'an kur thot për të: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ky I dërguari Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk flet asgjë prej vetes tina, po krejt çka thot se ne I kemi shpall. Elusum Allahum për mësim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على مصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين رضوان الله عليهم أجمعين. الله تعالى فلندرای dhe pejti falje dhe ndim kërkoj. Salavat dhe selam bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgoj, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë besimtarët. Vëllezër të nderuar, e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cilat vepra njeriu e shpihen më së shumti në zjarr, dhe ai përmendti dy gjëra. Tha ata që nuk I ruajnë organet e tyre, që bëjnë zina, dhe ata që nuk e ruajnë gjuhën e tyre. Pra e barazoj të bëret zina, imoralitet, tradhtinë e grus me foljen për njerëz. E barazoj këto dy mëkate duke thënë s'ka gjëra që më shumë I fut njerëz në zjarr se sa me bërë zina edhe se sa me fol për njerëz. Po ashtu pejgamberi sa madhe e pyeti dhe I tha: O I dërguari I Allahut, a do të miremi në pyetje për atë që po flasim? I dërguari sa tha: "Thaqilatka ummuka ya Muadh", mos të bash nëna o Muadh, a ka diçka që më shumë I fut njerëzit me ftyrat e tyre në zjarr se sa gjuhët e tyre. Por në këtë hadith tjetër po tregon pejgamberi se të folurit me njerëz është shkak edhe më I madh se sa të bëret zina për futjen në xhehenemin e Allahut. Vëllezër të nderuar, njerëzit e parë të këtij ummeti e kanë ruajtur shumë veten e tyre. Transmeton Ibn Abi Dunya në librin e tij As-Samt wa Adabul Lisan, po ashtu Abu Ya'la në Musnedin e tij dhe Bejhaqiun Shu'abul Iman, se Omeri radiallahu anhu kishte shkuar me vizitu një herë Ebu Bekrin radiallahu anhu, dhe e kishte gjetur se e ka kapë gjuhën e tij edhe e ngrehke me sa kish forcë. I tha Omeri:
çka jetu bo o khalifja e pejgamberit, o prisi I muslimanve, çka jetu bo kështu tha Omer, nuk ka diçka që po don më mësuan shkatrim ma shumë se gjuha jam. Pra Ebu Bekri radiallahu anhu ka shumë është frigu, edhe pse I ka thonë pejgamberi sasrim, ti do të thirresh prej 8 dyrëve të xhenetit, edhe pse ka qenë I përgëzuar, është frigu shumë prej gjuhës tina dhe ka marrë masa. Ne vëllezër të nderuar fatkeqësisht nuk menojmë as edhe një herë çka flasëm. Dietarët na mësojnë thotë me 10 herë fal një herë. Nuk është e thonë se gjithçka çka dëgjojna me fol. Mjafton për gënjeshtër me tregu gjithë çfarë çka dëgjon. Nëse njeri merret me ato që nuk I takon, është nga ato gjëra që Allahu Azza wa Jall I urren. Çdo njeri e kena përsipër prej neve, secili nga ne mu merr me gjërat që na takojnë. Nëse një hoxh I përzihet në profesion, një mjeku, atëherë pejgamberi sasem do të jetë larg këtij në ditën e gjykimit dhe do ta urrej. Po ashtu nëse një mjek ju përzihet një hoxh në profesion, kështu do të jetë gjendja e tyre. Andaj vëllezër të nderuar, të kujdesemi çka po folim. Nuk do të thonë vetëm mos me rrejt, po nëse flasim për njerëz, nëse flasim për gjëra që s'na takojnë, I dërguari sasnem do të jetë I hidhruar me neve, dhe padyshim se në ditën e gjykimit kemi më shumë nevojë për ndërmjetësimin e tina se sa për gjithçka tjetër. Dhe nëse jemi nga ata të cilët është I hidhruar me ne, I bie se nuk do të ndërmjetësojmë për ne. Andaj vëllezër të nderuar, mendohemi të kujdesemi shumë, sepse të folurit është gjëja më e shpeshtë. Të folurit që nuk duhet është gjëja më e shumtë dhe më e shpeshtë që njeriu e shkatron. I dërguari sasrim heshte shumë. Heshte aq gjatë sa që mendonin njerëzit se nuk do të fol fare. Nuk është prej edukatës me fol shumë, nuk është prej edebit me fol shumë. Elusim Allahun më na fal dhe më na mëshiro. Krejt në fund vëllezërit e mi, e kemi një kërkesë nga kryetari I Bashkisë Islame të Kosovës dhe kryesia në përgjithësi, për me lyp për një hoxh I cili është I smur nga virusi dhe gjendet që afër 6 javë në Istanbul. Çdo natë I kushton në spital për trajtim mbi 2000 euro. Çdo natë I kushton, pra vetëm deri tash është afër 80.000 euro që I kanë kushtuar familjes për mjekimin e tina. Gjendjen e ka të ranë, është në komë dhe nuk po kanë mundësi me ngrit prej komës për shkak të vështirësive të mëdha që I ka lënë virusi. Është 41 vjeçar, është nga Mitrovica, e ka kryer fakultetin, magjistraturën dhe doktoraturën në tefsir në shtetin e Jordanisë. E një personalisht ka mësuar prej tij afër 5 viteve. Është për njerëzve që Allahu Azza wa Jall I ka dhënë mirësi të mëdha, po e ka sprovuar me këtë smundje. I ka 6 fëmijë, ju lës kush ka mundësi nga ajo që Allahu ja ka dhuru me dhuru për këtë njeri, kush që gjendet një vëllah në ditën e vështirë, ju gjendet Allahu ati në ditën më të vështira. Elus Allahu Azza wa Jall me krejt emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura që të këtë vëllah ton, këtë hoxh ton me shëru dhe me këty mirë të familja vet dhe gjithë juve më shpërblyj për kontribut.